Planeti 7 ishte pra toka. Toka s'është një planet çfarëdo. Atje ka 111 mbretër, duke mos harruar sigurisht mbretërit zezak. 7.000 gjeograf, 900.000 tregtar, 7 milion e gjysmë planec, 302 miliard njerëz të rritur. Për të dhënë një ide të përmasave të tokës, duhet t'u them se para zbulimit të elektricitetit në të 6 kontinentet, kishte një ushtri të vërtet prej 462.111 ndezës fenerësh. E parë nga pak larg, kjo krijonte një efekt të mrekullueshëm. Lëvizjet e kësaj ushtrie ngjanin me trupën gjigande të një baleti opere. Në fillim ndizeshin fenerët e Zelandës së Re dhe të Australisë. Pastaj ata iknin për të fjetur. Atëherë hynin nga ana tjetër në kërcim ndezësit e fenerave të Kinës dhe të Siberisë. Pastaj ata gjithashtu fshiheshin në prapasken. Atëherë vinte radha e ndezësve të fenerave të Rusisë dhe të Indisë. Pastaj ata të Afrikës dhe të Amerikës së Jugut. Pastaj ata të Amerikës së Veriut. Edhe ata asnjëherë nuk gabonin në radhën e tyre për të hyrë në sken. Ishte e madhërishme kjo shfaqje. Vetëm ndezësi i fenerit të polit të Veriut dhe si vllai i tij në polin e Jugut e çonin jetën në përgjumje. Ata përmendeshin vetëm 2 herë në vit. Kur dëshiron të shesësh mend, fillon e gënjen pak. Edhe unë nuk kam gënjur her pas here. S'kam qenë shumë i ndershëm duke ju folur për ndezësit e fenerave në tokë. Ka mundësi të krijoj një ide të gabuar për planetin tonë atyre që nuk e njohin. Njerëzit zënë shumë pak vend mbi tokë. Nëse ata 2 miliard që popullojnë tokën do qëndronin më këmbë dhe pak të shtrënguar, si për një mbledhje për shembull, ata do të strehoshin lehtësisht në një vend publik për 20.000 metra gjatësi dhe mbi 20.000 metra përsegjeri. E gjithë raca njerëzore do të grumbullohej për shembull mbi ishullin më të vogël të paqësorit. Të rriturit sigurisht nuk do ta besonin një pohim të tillë. Ata pandehin se kush e di se sa vend zejnë. Kujtojnë se janë të mëdhenj dhe të rëndësishëm si baobabët. I këshilloni pra që të bëjnë një llogari të thjeshtë sepse ata i adhurojnë shifrat. Kjo do t'u pëlqejë. Por mos humbisni kohën tuaj me këtë detyrë që nuk ja vlen. Është e panevojshme. Kini besim tek mua. Princi i vogël sapo ul mbi tokë u çudit shumë që s'pa këmbë njeriu rreth rrotull. Kishte frikë se mos kishte ngatruar planetin kur një unaz me ngjyrën e hënës lëvizi në rër. Mirëmbrëma, tha princi i vogël më kot. Mirëmbrëma, tha gjarpri. Në cilin planet kam rënë? Pyeti princi i vogël. Mbi tokë në Afrikë, u përgjigj gjarpri. A, s'ka pra asnjëri në tokë? Këtu shtrihen shkretira. Në shkretirë s'ka asnjëri. Toka është e madhe, tha gjarpri. Princi i vogël ul mbi një gur dhe ngriti sytë nga dielli. Po pyes veten, tha ai, nëse yjet të lëshojnë dritën që gjithkund të mund ta gjej yllin e tij një ditë. Shikoje planetin tim, ai gjendet pikërisht si për nesh. Duket afër, po sa larg është. Ai është i bukur. Ç'tu desh që erdhe këtu? I tha gjarpri. Kam probleme me një lule, ja priti princi i vogël. Shërti u gjarpri. Këtu nuk ka njerëz? Tha princi i vogël. Ndihesh si i vetmuar në mes të shkretirës. I vetmuar do të ndjehesh edhe mes njerëzve, tha gjarpri. Princi i vogël e pa gjatë. Pra, nuk qenë ke njëri, por thjesht një kafshë e këndshme, i hodh sa një gisht, i tha ai në fund. Por jam më i fuqishëm se sa një mbret, tha gjarpri. Kot mburresh, ti si i fuqishëm, nuk ke putra, nuk mund të udhtosh, i tha princi i vogël pasi edhe një të qeshure. Unë mund të çoj më larg se sa një anije, i tha gjarpri. Ai u rrotullua për rreth nyjes së këmbës së princit të vogël dhe u mbështoll si një byzylyk floriri. Ato që unë prek e kthej në tokë andej nga ka ardhë, tha i përsëri. Por ti je ndryshe, je i pastër dhe vjen nga një yll.
Princi i vogël s'u përgjigj fare. Ti më ngjallë më shirë, je kaq delikat mbi këtë tokë të ashpër. Mund të të ndihmoj një ditë nëse do të marr malli dhe do të kërkosh të kthehesh në planetin tënd. Të kuptova mjaft mirë, po përse flet gjithmonë me enigma? Tha princi i vogël. Unë i zgjidh të tëra enigmat, tha gjarpri dhe ata qeshën. Princi i vogël e kaloi shkretëtirën dhe ndeshi vetëm me një lule. Një lule me 3 petale, një lule që zvlente për asgjë. Mirdita, tha princi i vogël. Mirdita, i tha lulja. Ku janë njerëzit? Pyeti me mirësiedhje princi i vogël. Lulja vetëm një ditë të largët kishte parë një karvan që po kalonte. Njerëzit nuk e di në ekzistojnë më, ndoshta janë 6 apo 7 të tillë. I kam parë diku këtej prej vitesh, por nuk e di se kam mësuar kurrë se ku gjenden. I merrera me veta, ata nuk kanë rënjë dhe kjo është e turpshme. Atëherë lam të mirë, i tha princi i vogël. Lam të mirë, tha lulja. Para princit u shfaq një mal i lartë dhe duhej ta kalonte. Po të përjashtosh 3 vulkane që i vinin gjerë në gjuhë, kurrë nuk kishte parë mal në jetën e tij. Vulkani i shuar ishte kaq i vogël sa zonikisht e përdorte në vend karrikes. Kur të arrijë në majt malit, mendoi princi, do të mund ta shikojë të gjithë tokën çfarë ka dhe çfarë nuk ka. Kur arriti në maj u zhgënjye sepse pa vetëm disa shkëmbin dhe humnera të frikshme. Mirdita, tha kotë së koti. Mirdita, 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 dëgjoi kthimin e përshëndetjes. Kush jeni ju? Pyeti princi. Kush jeni ju? Përsërit shumë herë pyetja e tij. A bëhemi miq? Unë ndjehemi vetmuar këtu, tha princi. Dhe fjalët e tij prapë u përsëritën ashtu siç e kishte thënë. Nuk e dinte se çfarë ishte jehona e zërit të tij dhe si ja kthenin faqet e malit njëra tjetrës. E princi i vogël u trishtua. Çfarë çudie që qen ka në tokë. Të gjithë përsërisin fjalët që thua ti. Atje në planetin tim ajo lulja ime nuk të dëgjon fare, kërkon të flas gjithnjë e para. Por ndodhi që princi i vogël duke ecur për kohë të gjatë përmes rërave, zbuloi më në fund një rrugë. Dhe rrugët të çojnë të gjitha tek njerëzit. Mirdita, tha ai. Ishte në një kopësht me trëndafilat lulëzuar. Mirdita, i thanë trëndafilat. Princi i vogël e shikoi me kujdes. Ata i ngjanin të gjithë lules së tij. Kush jeni ju? I pyeti ai i habitur. Ne jemi trëndafila, thanë trëndafilat. I tha princi i vogël. Dhe unë ndjej tepër fatkeq. Lulja e tij kishte thënë se ishte vetme nga lloji i saj në univers. Dhe ja, ai përpara kishte rreth 5000 të tilla, të gjitha të ngjashme dhe në një kopshtë të vetëm. Ajo do t'i natose po ta mësonte këtë. Do të shtinte shumë herë me sa fuqi që kishte dhe do të bënte sikur do të vdiste për t'i shpëtuar shpëtimet mia. Dhe unë do të detyrohesha pastaj të bëja sikur do të përkujdesesha, sepse për ndryshe për të më sfiduar mua gjithashtu, ajo mund të vdiste me të vërtetë. Më duket vetja si më i pasur i gjithësisë nga një lule vetme, që qenë ka krejtë zakonshme dhe nga 3 vulkan që më vinë deri tek gjuri, e nga cilët njëri ndoshta është shuar për gjithmonë. Pra, nuk pas kam qenë do një princ, kush e di se çfarë. Dhe ai u shtri mbi barë dhe qau. Në atë moment u shfaq dhe Elpra. Mirdita, i tha dhe Elpra. Mirdita, u përgjigj me mirësjellje princi i vogël, i cili u kthye por s'pas gjë. Jam atje, në ndrurin e mollës, tha zëri. Po kush je ti? Ti je shumë i sjellshëm, ja priti princi i vogël. Jam një dhelpër. E ja pra,
Luaj me mua, jam kaq i trishtuar. S'mund të luaj me ty, voglush, s'jam e zbutur. Më fal, po çfarë do të thotë zbut? Ti si e prej këtu, përse ke ardhur? Kërkoj njerëz. Po ata kanë pushk dhe të ndjekin, i tha dhelpra. Është shumë e bezdisshme, ata merren kryesisht me rritjen dhe ruajtjen e pulave. Nuk kanë interesa të tjera. Ti po kërkon pulat kështu? Jo, kërkoj miq. Ç'do të thotë zbutur? Është një gjë tepër e harruar. Ti je për mua vetë se një voglush që unë gjan atyre mira yllkave të vegjël. Unë s'kam nevojë për ty. Edhe për më tepër, edhe ti s'ke më nevojë për mua. Për ty unë jam vetë se një dhelpër e njëjtë me 100.000 dhelpra të tjera. Por nëse ti më zbut, ne do të kemi nevojë për njëri tjetrin. Për mua ti do t'jesh i vetmi në botë ku unë do të mund të besoj. Po filloj të kuptoj diçka për zbutjen. Kam mikesh një lule, besoj se ajo më ka zbutur mua, më ka larguar e gërsin. E besoj, mbi tokë shikon gjëra të tmerrshme. Kjo nuk ndodh dhe unë, i tha princi i vogël. Ti vjen nga një planet tjetër? Po. A ka gjatar në atë planet? Jo. Kjo është interesante, po pula? Jo. Asgjë s'është e përkryer, shërtiu dhelpra. Jeta ime është monotone, unë kap pulat, njerëzit më gjuajnë, të gjitha pulat ngjajnë me njëra tjetrën dhe të gjithë njerëzit ngjajnë me njëri tjetrin. Mërzitem nga pak, por nëse ti do të më zbutësh, jeta ime do t'jetë tjetër, do të ketë dritë. Unë do të njoh një zhurmë hapash që do t'jetë ndryshme nga të tjerat. Sa herë që unë dëgjoj ndonjë hap që afrohet gjerm tani, kthehem nga rruga dhe fshihem në strofkën time në tokë. Hapat e tua do të më thrasin të dal jashtë strofkës, do të më ngjajnë si një muzikë. Sa interesante që është, e shikon atje poshtë atë fushën e grurit. Gruri për mua nuk vlen dhe gjithnjë kam kaluar pa vëmendje pranë fushave të verdha të grurit. Ata nuk më thonë mua asgjë dhe kjo është e trishtueshme. Por ti ke flok ngjyrë floriri. Kur ti të më kesh zbutur, kalimi pranë fushave të grurit do më duket i mrekullueshëm. Gruri i praruar do të më kujtoj ty dhe unë do ta dua shoqërimën e erës në grur. Dhelpra heshti dhe vështroi gjatë princin e vogël. Pra nëse të pëlqen zbut më, i tha ajo. Dëshiroj shumë, po s'kam shumë kohë, duhet të zbuloj miq dhe të njoh shumë gjëra, u përgjigj princi i vogël. Në jetë njihen vetëse gjëra që rrjedhin nga zbutja, do me thënë nga butësia, i tha dhelpra. Njerëzit s'kan më kohë për të njohur asgjë. Ata blejnë gjëra të gatshme tek tregtarët, por tregtarët nuk duan të dinë se ç'është një mik. Edhe vetë njerëzit në përgjithësi s'kan më miq. Nëse do një mik zbut më, hiq ma e gërsin. Po si mund të spus? I tha princi. Duhet të jesh shumë i durueshëm. Ti do të ulesh pak më larg se unë në bar, unë do të vështroj me cep të syrit dhe ti s'do të thuash asgjë. Gjua është burim keq kuptimi, por çdo ditë ti mund të ulesh pak më afër. Pas nesërmen princi i vogël erdhi përsëri. Do të kishte qenë më mirë që të vije përsëri në të njëjtën orë, i tha dhelpra. Nëse vjen për shembull në orën 4 do pasdites, unë që nga ora 3 do të nisja të ndjesha e gëzuar. Sa më shumë që të afroj koha ardhjes tënde, aq më shumë mua do të më rriten emocionet dhe gjendja e gëzuar. Në orën 4, në prag të shfaqjes tënde, unë do të jem si e tronditur dhe do të shqetësohem derisa të shoh. Pastaj, kur ti të vish do të qetësohem, do të zbuloj çmimin e lumturisë. Por nëse ti nuk vjen në një kohë të përcaktuar tënden, por në një çfarëdo kohe, unë nuk do të di se në ç'orë duhet u besoj rajeve të zemrës. Ardhja duhet të kthehet në një rit. Çfarë është një rit? Tha princi i vogël.
Është diçka e harruar prej kohësh. Është ajo që përsëritet në të njëjtën kohë dhe që e bën një ditë të jetë ndryshme nga ditët e tjera, një orë ndryshme nga orët e tjera. Ka një rit për shembull të gjatarët e rinj. Të enten ata kërcejnë me çuvat e fshatit. Atëherë e entja është një ditë e mrekullueshme. Po shkoj të shëtis deri tek hardhia. Nëse gjatarët do të kërcenin kurdoherë, ditët do të ngjanin të gjitha me njëra tjetrën, dhe unë sot kisha fare pushime. E kështu princi i vogël e zbuti dhe Elprën. Por gjithsesi ora e largimit u afrua dhe Elpra ndjehej e mallëngjyer. Do të lutem të mos largoheshe. Është faji yt, i tha princi. Nuk i kisha menduar mallëngjimin e këtij çasti. Ishe ti që ngulmove të zbusja. Tani unë të iki dhe ti nuk përfitova asgjë. Sigurisht përfitova. Përfitova ndjesinë e mrekullisë para ngjyrës së grurit, i tha dhe Elpra, duke shtuar. Shko gjirte parcela të rëndafilave dhe do ta kuptosh se të rëndafili, lulja jote, është krejt tjetër, e papërsëritshme, është e vetme në botë. Kur të ndahemi do të mësoj një të fshetë që do të vlej në jetë të jetëve. Kaq i mjaftonte princit të vogël që të rishikonte përsëri trëndafilat. Ju s'ngjani as pak me trëndafilin tim. Ju nuk mund të krahasoheni kurrë me atë. Askush nuk ju ka zbutur dhe ju s'keni zbutur kërkënd. Unë kam mikesh një lule që është e vetme në botë. Ju jeni të bukur, por ju nuk thoni asgjë. Nuk ja vlen të vdesësh për ju. Trëndafili i lulja ime është tjetër, sigurisht një kalimtar që do ta shitë rastisht do të mendonte se është një lloj si ju. Nuk ka kurfar ndryshimi, por lulja ime është më me vlerë se gjithë ju, sepse është pikërisht lulja që unë kam ujitur. Sepse është lulja që unë e kam mbrojtur me mbulesë që të mos ftohet nga korrentet e ajrit. Është ajo që unë e kam mbrojtur nga vemjet dhe i kam lënë vetëm 2-3 të tilla që do të ktheheshin në flutura dhe nuk do të mund ta dëmtonin dot. Ajo është e veçantë kur ankohet, kur mburret, kur qan dhe kur hesht. Është lulja ime. Lam të mirë, tha ai. Edhe Elpra e priste për t'i zbuluar të fshetën e saj. Ja e fsheta ime, mbaje mend. Është shumë e thjeshtë. Syt nuk shikojnë, është zemra ajo që shemet vërtet. Gjërat më të rëndësishme janë të padukshme për syt, tha dhe Elpra. Gjërat më të rëndësishme janë të padukshme për syt, përsëriti princi vogël që të mos e harronte. Koha që ti i ke kushtuar trëndafilit tënd e bën atë kaq të rëndësishëm. Koha që i kam kushtuar trëndafilit tim e bën atë aq të rëndësishme, tha princi vogël që të mos e harronte. Njerëzit e kanë harruar këtë të vërtet, por ti s'duhet ta harrosh. Ti ke detyrim për gjithmonë në jetë të jetëve, por ato që ke zbutur, ti ke detyrim ndaj trëndafilit tënd, i tha dhe Elpra. Unë kam detyrim ndaj trëndafilit tim, përsëriti princi vogël që të mos harronte. Ita, tha princi vogël. Mirdita, tha manovratori i trenit. Çfarë bën ti këtu? I tha princi. Unë grumbulloj udhëtar në grupe 1000 vjeçë, i tha ai. I ndihmoj të gjejnë trenat që u duan për t'i çuar herë në të djathtë dhe herë në të majtë. Erdhi një tren i shpejt i ndriçuar duke u shtirë si një bubullim, e sa të dukej se kabina e manovratorit të trenit do të shkulej nga vendi. Po përse nxitojnë kaq shumë, çfarë kërkojnë? Pyeti princi i vogël. Askush nuk e di pse nxitojnë, as mashinistët, i tha ai. Në atë çast një tren tjetër, edhe më i shpejt, erdhi në drejtim të kundërt. Ua, sa shpejt u kthye, i tha princi i vogël. Po nuk janë të njëjtët, tha drejtuesi. Këta vinë nga drejtimet kundërta. Si janë të kënaqur atje ku ishin? Asnjëherë nuk mund të jesh i kënaqur atje ku je, tha manovratori. Edhe një tren tjetër i ra fort sirenës. Po pse shkojnë këtej të ndjekin udhëtarët e mëparshëm? Pyeti princi i vogël.
Po ata nuk ndjekin asgjë, ata flen atje brenda goksinët shumtën e kohës. Vetëm fëmijët shtypin hundën e tyre tek xhamat kohë pas kohe. Mirdita, tha princi i vogël. Mirdita, tha tregtari i kokrave kundër etjes. Mjafton të pish një kokër të tillë dhe një javë nuk e ndjen më etje. Po përse i blen këto kokra? Tha princi i vogël. Po për të kursyer kohën, tha tregtari. Ekspertët kanë llogaritur se kursehen 53 minuta në javë. Dhe çfarë bëhet në ato 53 minuta? Ajo varet nga personi që i ka këto minuta. Ai e di se çfarë mund të bëj. Unë nëse do të kisha 53 minuta për të harxuar, tha princi i vogël, do të ecja pa pushuar drejt një burimi. Kudo që të ishte ai do ta kërkoja. Kisha 8 ditë që merresha me defektin tim në shkretëtir dhe e kisha dëgjuar historinë e tregtarit duke pirë pikën e fundit të ujit që kisha patur me vete. Ah, i thash unë princit të vogël, janë shumë të bukura kujtimet e tua, por unë akoma s'kam rregulluar avionin tim. S'kam më asnjë pikë ujë për të pirë dhe më duhet të marr udhën në shkretëtir me shpresë se mos gjej ndonjë burim. Mikja ime dhelpër mendonte, më tha ai. O miku im bablok i vogël, s'bëhet më fjalë për dhelprën. Po përse? Sepse mund shohemi nga etja. Ai se kuptoi arsyetimin tim dhe mu përgjigj. Është mirë të kesh një mik, edhe po të jesh pranë vdekjes. Unë jam shumë i lumtur që kam njohur dhe që kam zbutur një dhelpër. Ai nuk e di se çfarë na pret, mendova. Ai s'ka kurrë as uri as eti, mjafton pak diell. Por mund ndiqte me kujdes. Edhe unë kam etje, të kërkojmë një pus. Bëra një xhest dëshpërimi, është absurde të kërkosh një pus në mes të shkretirës, megjithatë u nisëm. Ecëm orë të tëra dhe na zuri nata. Yjet filluan të ndriçonin. I shija si në një ëndër sepse kisha pak ethe për shkak të etjes sime. Fjalët e princit të vogël më ngacmonin kujdesën. Pra, edhe ti ke etje? Por ai nuk u përgjigj, më tha thjesht, uji mund të jetë gjithashtu i mirë për zemër. Nuk e kuptova domethënien e përgjigjes së tij, por heshta. E dija mirë se s'duhej që ta pyesja. Ai ishte i lodhur. U ula dhe unë afër tij. Dhe pas një heshtjeje ai tha përsëri. Yjet janë të bukur për shkak të një luleje që nuk shihet. Sigurisht, e vështrova pa folur rrullat e rërës poshtë hënës. Shkretëtira është e bukur, shtoi ai. Dhe ishte e vërtet, gjithmonë më ka pëlqyer shkretëtira. Ulesh mbi një dunë rëre, nuk duket asgjë, dhe megjithatë diçka ndrit në heshtje. Shkretëtira është e bukur, tha princi i vogël, sepse fsheh diku një pus. U mrekullova nga zbulimi i papritur i misterit tundues të shkretirës. Shtëpia ime e fëmirisë ishte e vjetër dhe më të rriturit thonin se diku brenda saj ishte fshehur një thesar i çmuar. E çuditshme ishte se edhe pse e dinin se aty fshihej një thesar, kërkush nuk ishte përpjekur ndonjëherë ta zbulonte. Megjithatë, kjo i jashtonte asaj misterin. Edhe unë mrekullohesha kur mendoja se brenda shtëpisë sime të vjetër kishte një thesar, një gjë të çmuar që nuk shihej se ku ishte. Vërtet, i thash princit, mrekullia e bukurisë në përgjithësi nuk ka rëndësi nëse është e një shtëpie, e shkretirës, e yjeve. Qëndron në thellësinë e saj, është e padukshme. Sa mirë, tha princi. Të njëjtën gjë më ka thënë edhe mikesha ime dhelpra. Nuk fola dhe pas pak princin e vogël i zuri gjumi. E mora në krah dhe u nisa në ull. Nuk isha më i qetë, princi që mbaje në duar më ngjësonte me një thesar teje delikat. Nuk besoj se mund të gjende diçka tjetër më delikate dhe kaq tronditse. Në dritën e hënës shikoja ballin e ndriçuar lehtë në të verdh, sytë e mbyllur, leshrat e arqja, valviste fladi dhe me vete mendoja. Bukuria që shoh është vetëm e sipërfaqshme, por thellti i ka një bukuri tjetër, diçka që nuk e kap dot syri, diçka që të mahnit me vlerën e saj, edhe pse është e padukshme.
Herë në gjumë, në buzët e tij shfaqe një buzëqeshje pothuajse angjëllore, e pafajshme, dhe unë mendoja me veta. E pabesueshme. Te ky princ i vogël që fle në krahët e mi, është besnikëria e tij tronditse ndaj një luleje që rrezatohet në portretin e tij edhe kur e ka marrë gjumi. Trembesha nga delikatesa e tij, kisha frikë se nuk do të mund ta përballonte tmerrin e shkretirës, dhe ashtu si një llamë që nuk përballon dot një gulsh ere, do të shuhej papritmas. Eca me princin në krah gjatë të gjithë natës, por po zbarte nuk e kuptova se si u gjenda pranë një pusi. Njerëzit, tha princi i vogël, futen thellë në trenat e shpejt, por ata se dinë me ato që kërkojnë. Atëherë ata shqetësohen dhe shkojnë e vinë, rrotullohen kotë së koti. O, nuk ja vlen bara që ranë, tha ai. Pusi ku ne kishim arritur nuk u ngjante puseve të tjera sahariane. Puset sahariane janë vrima të thjeshta të shpuara në rërë. Ai atje i ngjante një pus i fshati, por atje s'kishte asnjë fshat dhe unë besoja se po ndroja. Është e çuditshme, i thash princit të vogël. Gjithçka është e gatshme, çikriku, kova, litari. Ai qeshi, preku litarin dhe provoi të luante me çikrikun. Dhe çikriku buçiti si një pllak metalike e vjetër që tregon drejtimin e erës, kur era ka fjetur prej kohësh. Dëgjon? Tha princi i vogël. Ne po e zgjojmë këtë pus dhe ai këndon. Nuk doja që ai të lodhej, princ ma lër mua ta rrotulloj, është shumë i rëndë për ty. Ngrita lart ngadalë kovën deri në gryk të pusit. E vendosa me kujdes që të mos mërzohej. Në veshët e mi vinte kënga e çikrikut, dhe në ujë që dridhej akoma, shikoja qiellin të dridhej. Kam etje për atu, i tha princi i vogël. Më jep të pi. Edhe unë e kuptova çfarë kishte kërkuar ai. E ngrita kovën deri në buzët e tij. Ai piu me sytë mbyllur. Ishte i butë si një fest. Ai kishte lindur nga ecja nën yje, nga kënga e çikrikut, nga mundimi i krave të mi. Ishte e mirë për zemrën si një dhuratë. Kur isha djalë i vogël, drita e pemës së vitit të ri, muzika e meshës së mesditës, butësia të qeshurave, krijonin të gjithë ndriçimin e dhuratës së vitit të ri që unë merrja. Njerëzit këtu, tha princi i vogël, kultivojnë 500.000 trëndafila në të njëjtin kopsht, dhe ata nuk e gjejnë ato që kërkojnë. Po ata s'janë në gjendje ta gjejnë, ju përgjigja unë. Dhe megjithatë, ajo që ata kërkojnë mund të gjendet në një trëndafil të vetëm, apo në disa glënka ujë. Por sytë janë të verbër, shtoi princi i vogël. Duhet kërkuar me zemrë. Kisha pirë ujë. Merrja frymëlirisht. Rëra në agim ka ngjyrë mjalti. Isha gjithashtu i gëzuar për këtë ngjyrë mjalti. Nuk isha përse të isha i brengosur. Duhet të mbash premtimin tënd, më tha lehtë princi i vogël, i cili përsëri ishte ulur afër meje. Çfarë premtimi? Ti e di, më duhet një turist për qëngjin tim. Kam detyrim ndaj kësaj luleje. Nxorra nga xhepi skicat e mia të vizatimit. Princi i vogël i pa dhe tha duke qeshur. Baobabët e tu unë gjajnë pak lakrave. Unë që isha kaq krenar për baobabët. Dhe ilpra jote veshte saj unë gjajnë pak brirëve dhe janë tepër të gjata. Dhe qeshi përsëri. Je i pa drejt, bablok i vogël. Unë s'di të vizatoj, thash. Zvizatoj as gjë përveç baobabëve të mbyllur dhe atyre të hapur. Kjo nuk ka rëndësi, tha ai. Fëmijët kuptojnë. Vizatoja pra me kalim një turiz, dhe kur ja dhash më erdhi keq. Ti diçka ke menduar dhe ma ke fshehur. Por ai s'mu përgjigj, vetëm tha. E di, nesër do t'jetë përvjetori ardhjes sime në tokë. Këtu afër rash, dhe u skuq. Dhe përsëri pa e kuptuar përse, ndjeva një dhimbje të çuditshme. Atëherë s'është rast që mëngjesin kur ne u takuam për herë të parë,
ti po shëtisje kreti vetëm këtej. Mira milje larg nga çdo zonë e banuar. Po shkoje në zonën ku kishe rënë, a? Princi i vogël u skuq përsëri. Ai nuk tha as po dhe as jo. I thash, kam frikë se... Por ai mu përgjigj, tani ti duhet të vazhdosh të punosh. Duhet të nisesh drejt avionit tënd. Eja përsëri nesër mbrëma. Por nuk isha i sigur. Më kujtohej edhe Elpra. Kishte qarë pak sepse i kishte lënë të zbutej, i kishte larguar e gërsin. Edhe unë u trembesha lotëve. Në krah të pusit ndodheshin rënojat e gurta të një muri guri. Të nesërmen mbrëma lash punën dhe u nisa të takoj princin e vogël. E dellova nga larg, të ulur atje e sipër, mbi murin e vjetër me këmbët e varura. Dhe e dëgjova që fliste. Nuk të kujtohet, me sa duket, s'është këtu. Një zë tjetër ju përgjigj, por unë nuk e dëgjova se çfarë i tha. Po, dita është e mirë, por vendi s'është ky, u përgjigj princi. Vazhdova ecjen drejt murit, s'dëgjoja dhe s'shikoja më asnjëri. Megjithatë princi i vogël replikoi përsëri. Sigurisht duhet të shikosh se ku fillon gjurma ime në rër. S'të mbetet gjë tjetër, veç se të presësh. Sonte jam aty. Ndodhesha 20 metra larg nga muri dhe nuk po shikoja asgjë. Dhe pas një heshtjeje princi i vogël tha përsëri. Ke nga i helmi i mirë? Je i sigurt se s'do të më bësh të vuaj gjatë? Unë dala i trishtuar, por s'po kuptoja asgjë. Tani ik, i thaj, dua të zbres përsëri. Atëherë unë holla sytë rreth murit dhe më iku mendja. Atje pranë princit të vogël që ndronte një nga ata gjerprinte verdh që po të piskuan të çojnë në botën tjetër për gjysmë minute. Nxorra revolën nga xhepi dhe nxitova përpara. Nga zhurma që bëra, gjarpri rrëshqiti lehtë në rër, si një curil uji që vdes, dhe pa u nxituar shumë u strup mes gurëve me një zhurmë të lehtë metalike. Arrita tek muri pikërisht në kohën për të marrë në krah bablokun tim, princin e vogël i zbehet si bora. Çfarë do të thotë kjo, i thash? Tani ti flet me gjarprind. I zgjidha shallin e tij të hollë prej ari që nuk e hiqte kurrë nga qafa. I njoma tomthat dhe i dhash ujë për të pirë. Nuk guxoja ta pyesja për asgjë. Ai më vështroi me dhimbje dhe më pushtoi rreth qafës me krahët e tij të vegjël. Ndjeja zemrën e tij që rrihte si ajo një zogu të plagosur që pushuhet. Ai më tha: "Jam i gëzuar që ti e rregullove defektin dhe mund të kthehesh në shtëpi." Po nga e di ti, i thash. Unë atë çast do t'i thoja se kishte ndodhur e paparashikueshmja. Atëherë kur i kisha humbur të gjitha shpresat dhe besoja se do të mbetesha i tretur në shkretir, ja kisha dalë mban dhe e kisha rregulluar defektin. Ai s'u përgjigj fare pyetjes sime, por shtoi. Edhe unë do të shkoj sot. Qera atje. Është shumë larg, është shumë e vështirë. E ndjeja tamam se po ndodhte diçka jashtëzakonshme. E shtrëngova në krahët e mi si një fëmijë të vogël, dhe ndërka që më dukej se ai zbriste ta të pjetë në një humner, dhe unë nuk e mbaja dot. Vështrimi i tij ishte i lodhur, i humbur në largësi. Kam qengjin tënd, kam edhe kafazin për qengjin, kam edhe turizën, dhe buzëqeshi me dhimbje. Prita gjatë. Po ndjeja se ai po ngrohej përsëri pak nga pak. Babluk i vogël, ti je trembur. Por ai qeshi butësisht. Sonte tha, do të trembem edhe më shumë. Mu duk se po kallkanosesha nga një parandjenjë dhe një të keqe të pandalshme. Kisha frikë nga diçka e tmerrshme, nga një fund që po afrohej ngadalë. Atë çast e kuptova se ç'ishte ai për mua. E kuptova se nuk mund qëndroja dot pa qeshurën e tij të pafajshme, që për mua ishte më shumë si një oazë në shkretir. Bablok i vogël, dua përsëri të shoh duke qeshur. Por ai më tha: "Sonte mbushet një vit. Ylli im do të vijë këtu sikur
ku zbrita vitin e kaluar. Pa blok i vogëla nuk mendon se kjo e gjitha dhe ylli edhe gjarpri edhe gjithçka tjetër ishte thjesht një ëndër e keqe. Por ai më tha, gjithnjë ajo që është më rëndësishme nuk duket. Është thellë e po sigurisht I thash. E njëjta gjë ndodh edhe me gjën më të shtrejtë. Nëse pëlqen një lule që gjendet në një yll, duhet që natën të shikosh qiellin. Dhe qielli nga yjet do të duket I lulëzuar. Atë kujtohet kur gjetëm pusin mes shkretirës? Çdo gllënjë e shoqëruar nga rrokullima e qikrikut, nga fërkimi I litarit në pusë shndruan melodi. Nuk mund të kishte një sfond muzikor më emocionues. Po, kështu ndodhi. Kur ne të jemi ndarë, ti do të dalësh natën të shohësh yjet. Por ylli im është kaq I vogël sa që është e vështirë ta shohësh, dhe unë nuk di si të ta tregoj. Ndoshta kështu është më mirë. Ylli im për ty do të jetë diku mes pafundësisë së yjeve. Atëherë ti do të vështrosh të gjitha yjet dhe do të bëhen të gjitha afërt, do të ndjesh të gjithë si të tutë. Dhe pastaj, edhe unë do të duroj diçka. Ai qeshi përsëri. Ha, bablok I vogël, bablok I vogël. Më pëlqen të dëgjoj këtë të qeshur. E po dale, mos u ngut, të kam premtuar një dhuratë. Dua të të duroj diçka që të ngjasoj me atë ujin që më falen në mes të shkretirës. Çfarë do thuash, bablok? E kam fjalën për diçka që do të mbaj lidhur me yjet. Yjet nuk janë të njëjtë për gjithë njerëzit. Për disa për shembull, për ulltarët, ato janë si fener që u tregojnë ullën. Për të tjerë që janë të ditur, ato kanë të panjohura probleme. Për një tregtar që kam takuar, ato ishin si puna e monedhave prej ari. Megjithatë, të gjithë këto yje janë me mec të heshtur. Yjet e tu do të jenë krejt ndryshe. Po çfarë do të thuash? Unë e di se ti do të vështrosh qiellin natën. Atje do të më kërkosh mua. Unë do të qesh nga ylli im dhe për ty atëherë do të qeshin të gjitha yjet. Ata do të jenë të qeshur me ty. Ndryshe nga gjithë të tjerët, ti do të kesh yje të qeshur. Dhe dikur, kur të ketë kaluar një kohë nga ndarja jonë, dhe ti të jesh qetësuar, do të ndjehesh I kënaqur që më njohe. Ne do të mbetemi përjetësisht miq. Dhe ti do të qeshësh nga larg me mua. Nga njëherë do të hapësh dritaren tënde kot së koti, thjesht për kënaqësi. Dhe miqtë e tu do të habiten shumë kur të shikojnë të qeshësh duke vështruar qiellin. Atëherë ti do të thuash, sa çudi. Sa herë shoh yjet, ndjehim mirë dhe qesh pa e kuptuar. Dhe ata do të mendojnë të çmendur. Dhe kjo e keqe, kjo çmendurit ka ardhur nga unë. Do të ishte sikur të kisha dhënë në vend të yjeve grumbuj kukull zilkash që din të qeshin. Dhe princi qeshi përsëri, pastaj u bë serioz. Kjo natë, mos e jam. Jo, I thash, nuk mund të lë vetëm. Nuk dua të më qëndrosh pranë. Do të dukem si I smur, do të bëhet sikur po vdes dhe mua nuk më pëlqen kjo gjë. Nuk duhet ta shikosh një skenë të tillë, s'ja vlen. Jo, I thash, nuk mund të lë vetëm. Por ai ishte I shqetësuar. Të them kështu edhe për shkak të gjarprit. Ai s'duhet të të kafshoj. Gjarprit janë të këqinj. Ata të kafshojnë vetëm për të plotësuar një kënaqësi të tyre. Nuk do të shkoj. Por pas pak sikur u qetësua. Është e vërtetë se ata s'kanë më helm për kafshimin e dytë. Asaj nate nuk e pash që të nisej për rrugë. Nuk ishte humbur syt pa e ndjerë. Nxitova ta gjeja. E pash tek nxitonte, por gjithsesi unë arrita. Ai më tha vetëm, "O, nga mbive këtu."
Edhe ai më kapi nga dora. Kishte akoma ethe. Nuk duhet kisha ardhur, do të ndjesh keqardhje. Do të mendosh se unë po vdes dhe nuk do ta kuptosh se kjo nuk do t'jetë e vërtet. Unë jam nisur në një ullë të gjatë, kupton? Është kaq larg. Nuk mund të ngrihem me gjithë këtë trup, gjerët e yjet. Është shumë i rënd ky trup për mua. Do ta lë këtu si një lëkurë të vjetër dhe të braktisur. Kjo nuk është ndonjë dhimbje, kush e di se çfarë. Në fund të fundit një mbulesë e vjetër është. Unë heshtja tërkohën. Dhe ai sikur u hutua, por bëri përsëri një përpjekje për ta mbajtur veten dhe për t'u treguar i natyrshëm. Mund të jetë një pamje për t'u mbajtur mend. Unë atë çast do të shikoj yjet. Të gjitha yjet do të më ngjajnë si puse me çikrik të ndryshkur. Të gjitha yjet do të më lëshojnë për të pirë. Unë heshtja. Nuk flisja dot. Kjo do t'jetë e mrekullueshme. Ti do të dëgjosh qindra milion zilka, unë do të kem 100 milion burime. Ai heshti sepse nuk mund të më të fliste. Ai po qante. Është atje. Më duhet të bëj vetëm një hap. Dhe ul, sepse kishte frikë ta hidhte atë hap. Ti e kupton, lulja ime, kam detyrim ndaj saj. Dhe ajo është kaq e dobët. Dhe ajo është kaq naive. Ajo ka 4 gjemba për ta mbrojtur kundër botës dhe asgjë tjetër. Unë u ula sepse nuk mund të rria më në këmbë. Dhe princi i vogël tha: "Ja, kjo është e gjitha." Ai hezitoi përsëri pak, pastaj u ngrit. Unë nuk mund të lëvizja. Pati vetëm një si ndriçim vetëtime. Nuk e përcaktoj dot se ku vërtit ajo vetëtim. Ndoshta u rrokullua rreth kyçit të këmbës së tij. Ai qëndroi një çast pa lëvizur, nuk thirrri as qau, urzua lehtë siç bie një pemë. As shumë rënje nuk pati, ndoshta për shkak të rërës. Kanë kaluar pothuajse 6 vjet që atëherë. Nuk e kam treguar asnjëherë këtë histori. Kur u ktheva në vendlindje, shokët u gëzuan. Nuk e kishin besuar më se do të kthehesha, vetë se çuditeshin me zymtësinë time. Unë u thoja se e kisha nga lodhja, tani sikur jam qetësuar. Nuk mund të them se jam qetësuar plotësisht, por gjithsesi them se e kam mbledhur veten. Kam bindjen se ai është kthyer përsëri në planetin e tij. E them këtë sepse në agim e kërkova, por nuk e gjeta gjikundi trupin e tij. Madomendja se është ngjitur lart në yje. Si ishte një trup aq i rënd. Që atëherë gjatë natës dal të shikoj yjet. Më duket sikur dëgjoj 100 milion zilka. Më duket si një orkestër e jashtëzakonshme. U përmenda se turizës që vizatova për princin e vogël kisha harruar t'i shtoja rripin e lëkurës. S'do të ketë mundur asnjëherë që t'ja vinte qengjit. Kaq herë kam pyetur veten çfarë ka ndodhur në planetin e tij. Ndoshta qengji e ka ngrënë lulen. E ngushëlloj veten duke thënë sigurisht që jo. Princi i vogël e mbyll lulen e tij çdo natë në globin e kristal dhe e ruan me kujdes lulen e tij. Kështu që përgjithsisht u ndjehemi i gëzuar. E ndjej se të gjitha yjet qeshin lehtë. Nga një herë them me vete, ja, i pash një herë dhe u kënaqa, ja, i pash edhe një herë të dytë dhe kaq mjafton. Nuk ke se çfarë të shohësh më shumë. Por prap ndryshoj mendje. Nëse ai harron një natë pa e mbuluar lulen e tij në glob dhe qengji del pa u ndjerë gjatë natës dhe ha lulen, atëherë zilkat nuk do t'i dëgjoj më. Dhe në vend të qeshurës së gëzueshme, do të ndjej vetëm trishtim dhe lot. Ka pra një të panjohur, një mister të madh për ju dhe për mua që e duam kaq shumë princin e vogël. Universi është i pafund dhe asgjë nuk është e njëjtë në hapësirat e tij. Është pothuaj e pamundur të mësosh nëse e ka ngrënë apo jo qengji një lule në një planet të vogël. Shikoni qiellin.
pyesni, e ka ngrënë apo jo qenjë lulen? Dhe do të shikoni se si gjithë shka do të ndryshoj. Vështirë se të rriturit do të mund të kuptojnë se çfarë rëndësie ka kjo, po për mua kjo është tabloja më e bukur dhe më e trishtueshme e jetës. Këtu unë kam vizituar edhe një herë tablon e faqes së mëparshme që ta rishikoni me kujdes. Pikërisht në këtë vend, princi i vogël u shfaq në tokë, dhe po këtu pastaj u zhduk. Shikojeni me kujdes këtë pejzazh për të qenë në gjendje ta njihni. Ndoshta do të udhëtoni një ditë në Afrikë në shkretir, dhe nëse ndodh që të kaloni atje, ju përgjërohem. Mos nxitoni. Prisni shfaqjen e yllit, qëndroni nën të. Nëse atëherë do të shikoni një fëmijë që afrohet tek ju, nëse ai qesh, nëse i ka flokë të arta, nëse nuk përgjigjet kur e pyet, ju do ta gjeni sakt se kush është. Është ai. Unë ju lutem, nëse kjo ndodh, të kini mirësinë të mos mlini më kaq të trishtuar, por më shkruani sa po ta keni parë.